Nëse e thash po të fort, po, kështu edhe se përçata u çudita se ti fillim të vepra. Ideja do të pishmën. Po ama, nëse vendoset ose nëse thuat gjithçka çka është në mendjen tonë, unë mendoj që bota kishte me kalu me një super kaos kështu. Për çatë arsye, mendoj që vendimet më të mira janë ato me mendje, jo me zemër, se e thash të shpromi, i bim pishman, edhe nuk e gjejna qatë që i kemi mendu, se ja kemi lonë zemrës në dorë. Për çatë arsye, mendoj që mendja është univers, edhe tash univers është pak, se thonjë dhe 2% është hulumtuar rreth trurit. Sa funksionojnë ana me mendje, unë mendoj që është një përqindje shumë e vogël e njerëzve që funksionojnë me mendje, jo për diçka, po thjesht jena popull pak, jena shoqëni pak më empatike dhe na dhem shpirti për njëri tjetrin, edhe ndoshta shumë sene i lojmë për shkak të zemrës, vendimit nga zemra, i lojna veç për hatër të dikujna. E nëse shkojmë me mendje me qenë racional edhe me vetije të plot, atër i bie që luftojmë pa shpirt, aden? Ose titulohesh i tillë, je shumë i pa shpirt, jo, je ndoshta pak ma ndryshe, vendosë në bas të parimeve edhe rrethit, gjanave, faktorve të cilët i ki analizon edhe ti e merë një loj vendimi, ose qotë bre dhe një bised me bo, nëse na e ndëgjojmë zemrën, unë mendoj që shpesher na qënë në humnerë. Tash, në qovë se i regulojmë këto situata dhe shojmë si pas terenit, faktorve që na rrëthojnë, eshe që je kundër vendimit që pëta do në zemra, po s'ki qare pa e bo. Edhe që ajo është ideja me funksionu në bas të rrëthanave që ty të përcaktojnë.